Teuta Basket, përfaqësuesja e basketbollit Dursak, e ka filluar mbar kampionatin kombëtar për meshkuj, Superligën. Ajo ka fituar në ndeshjen e parë të këtij kampionati përballë ekipit të Kamzës. Ndeshja u zhvillua dje në orën 19 në palestrën e Bathores në Kamzë. Djem të detit ruajtën e përsi gjatë gjithë lojës duke mbyllur rezultatin 88-83. Po dje në kuadër të çeljes së Superligës u luajtën dhe ndeshje Dinamo Partizani, që përfundoi me rezultatin 76-70. Vllaznia Tirana Neptun, që përfundoi me rezultatin 84-82. Ditën e shtunë në orën 17 do të luhet në kuadër të Ligës Shqipëri-Kosovë në Pallatin e Sportit Ramazan Njala ndeshja mes kampiones së Kosovës Golden Eagle dhe kampiones së kampionatit shqiptar të basketbollit Teuta Basket. Ftojmë tifozerin tursake të mbështesë këtë ndeshje për super kampionin e ligës.